Ndalesa e radhës e kandidatit të Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, ka qenë lagja 13 në plazh. Zona e plazhit ka qenë dhe do të mbetet potenciali më i madh i Bashkisë së Durrësit, ju është drejtuar Dako banorëve. Ai ka shtjelluar projektet më të rëndësishme që kanë filluar të zbatohen në këtë zonë dhe ato që pritet të fillojnë së shpejti. Zona e plazhit është një nga prioritetet e Bashkisë Durrësit, ka qenë është dhe do të mbetet, sepse plazhi është vendi potenciali më i madh turistik i Durrësit, dhe për këtë arsye ne do të zhvillojmë infrastrukturën e gjithë zonës plazhit, jo vetëm për të rritur cilësinë e jetës së banorëve të plazhit, por njëkohësisht për të rritur cilësinë e shërbimeve të gjithë operatorëve turistik në dobi të turistëve. Ju jeni dëshmitar të punëve shumë mira që kemi bërë në Durrës, por në plazh veçanërisht jeni dëshmitar të dy mbikalimeve, të Urës Plepas dhe të Urës Danarit, të cilët kanë qenë dy vende hyrëse në rrugën e plazhit, dy vende ku kishte vetëm baltë dhe plera, dhe fal transformimit ton, fal ndërhyrjes son, sot këto janë kthyer në dy pika, në dy qendra, në dy hapësira në më të bukat në qytet, jo vetëm për vizitorët, por edhe për banorët e plazhit. Kemi parashikuar projektin për ndërhyrje në gjithë të rrugë dhe në gjithë hapësirat që të çojnë nga rruga drejt detit. Këto janë projekte konkrete me një vlerë prej 3 milionë gjysmë dollar, të cilat do të fillojnë zbatohen në muajin korrik e në vazhdim. Kandidati i Majt Dako ka përmendur si investimin më të rëndësishëm për plazhin atë të ujit të pishëm, që është një projekt i Bankës Botërore.